A është gjuna me i dhanë leket dikujt që me kënu për të vdekurit? Nëse ke Allah të shpërblef. Leximi i Kuranit për të vdekurit është një çështje që ka pas diskutim mes dietarëve të mëdhëbeve, mes atyre që e lejojnë dhe atyre që e ndalojnë. Hanefit dhe Hanbelit që e lejojnë, Shafiit dhe Malikit që e ndalojnë. Pse në këtë asë ne nuk kemi ndjek mëdhëbin? Se ne shkojmë argumentin, e du mëdhëbin fort, po në këtë rast Shafiit kanë qenë më të fort në argument. Dhe kjo neve nuk në nxjerrë nga mëdhëbi, ne prapë Hanbeli jemi, po në këtë rast argumenti është më i fort tek Shafiit. E kemi trajtuar këtë çështje disa herë dhe unë nuk do të ndalem në shumë detaje të kësaj çështje, po dua të them vetëm kaq. Si nuk ka ndodhur një herë të vetme që të ketë nuk Kur'an pejgamberi sa për të vdekur. Kaq mjafton. Okej, okay, argumentat që janë argumentuar Hanefit, Zotin në shiroft dhe në gjenet me tana bashkoft, apo Hanbelit, që të ashtu, janë argumente shumë interesante, shumë logike, shumë të përtypshme. Edhe logikisht shkojnë, po edhe kjas, ka aty mena, analogji, krasim, gjërat bukra dhe interesante. Ndërkoj që para tjetër thot, orë një herë vetëm të kishte ndodhur dhe do të dorëzoheshim dhe ne. Pala tjetër thot, një herë vetëm kishte ndodhur, do të dorëzoheshim edhe ne, një herë vetëm, 23 vjet pejgamber. Okej, në Mekës ka pasur mundësi 13 vjet, se ka qenë kohë e vështirë, kohë për ndjekje, reprezalje. Po në Medinë, i kanë vdek fëmijët e vet, i kanë vdek bashkëshortet e tij, i kanë vdek shokët e tij të ngushtë. Njerëzit më të shtrejt për të që shpiklu pejgamberin selam. Megjithatë nuk ka thonë El Fatiha. As nuk ka thonë hajde të iknojmë Jasin, vllajt ton, apo i Hatme. Për këtë arsye unë them që në këtë rast mendimi më i saktë është i Shafiive, edhe pse e nderoj dhe e respektoj mendimin e Hanbelive dhe Hanefive, siç ndodh gjithmonë. Ne i nderojmë dhe i respektojmë mendimet e mëdhëbeve, pavarësisht se zemra qetësohet me një mendim prej këtyre mëdhëbeve. Dhe nuk lejohet që të akuzojmë askënd pse nuk ndjek një mendim me mendimin që jemi ne. Pra nëse nesër, pas nesër, këtu do të ulet një hoxh dhe do të thoshte që të bën me i lexu Kur'an të vdekurve, është mendim goxha i fort ky që e thon dietarët e Islamit, pra nuk është ky hoxha që po ulet në këtë karrige i parë që po e thot. Është çështje që dihet. Ka 10 shegu që ka diskutim për këtë mesele, edhe sot e kësaj ditë temë doktorature, lexohet Kurani për vdekurit apo nuk lexohet, mendimet e interpretimet, argumentat e kundër argumentet. Dhe kjo është bukuria e kësaj feje, bukuria e kësaj feje ka lënë mendjen që vazhdimisht të jetë aktive, vazhdimisht të ketë diskutim. E do feja këtë gjë, sepse kjo sjell gjallëri, kjo sjell të reja në kuptimin pozitiv. Nëse po të ishin gjërat e prera që ishin fillim, atëherë s'do të kisha as mëdhëbe, s'do të kisha as mendime, s'do të kisha as interpretime dhe opinione, çdo gjë do të ishte e kufizuar, çdo gjë do ishte e mbyllur dhe s'do të kishte hapësirë për të zhvilluar mendja e njeriu. Për këtë arsye, do të jemi shumë të edukuar me mendimet e dietarëve dhe nuk bën që të themi ose morin parë për njerëzve apo mos u futni në zemrat e njerëzve. Ndërkohë që gjitha mëdhëbet kanë rënë dakord që mos ta harrojmë këtë meselë, që kjo gjë nuk bëhet kundrejt pagesës, në kompensim me vlefë monetare. Pra e bën dikush për shpirt vetë. Pra, thonë, kefi të sovër e lë meselë, si novë kjo gjë, dikush nga shpirti i ti, do më kënu i El Fatiha, ose El Bekaren, ose Hatme, ose Jasin, apo diçka tjetër, për shpirt filanit. I ka lënë shpirt aty me bogut punë. Ka dy mendime, dikush thotë s'bën, dikush thotë bën, mbaroj me seleja. Do me jaknu babës apo nonës. Edhe këto që thonë s'bën, këtë çështja e babës dhe e nonës kanë zbrit. Kanë thonë baba dhe nona është me selen vete.
Don me jaknu diku që s'ka lidhje, i hoxhe, i djetari, që kanë ru jetë dhe do që ti qoj se vape. Këj këndo në Kur'an dhe ato Allah, kam pas për të morën për këti ledzimi Kur'an, i kaj se vape, 11 sa është se vape, nëse ti e ke pranu Allah, unë nuk i du për vete këto se vape, për qoja filanë. Këtu ka, sa menime ka? 2 menime. Nëse dikush i thot dikujt, këno Kur'an për babën tim, sa bon i thot dhe? Thot bon 500 euro. A dhe i me 500 euro shim, që këtë kënoj Kurani, kanë thonë, gjithë këto kanë thonë që zbonë këtë gjë, s'ka argument për një gjëtë tjilë. Nuk ka argument për një gjëtë tjilë, pra këtë gjë nuk bëhet në përmjet pagesës. Dhe Allahu e din, më smirin.